Ky qenë hoteli dhe restorante, Rama, zero tolerancë, lëshoni kuponin ta timor. Kryeministri Edi Rama përmes një postimi në rrjetet sociale njofton se subjektet abuzuese do të bllokohen. Rama ka publikuar foto nga aksioni kundër informalitetit, teksa shihen se janë bllokuar hotele dhe restorante. Rama shton se bizneset duhet të regjistrohen dhe të lëshojnë kuponin ta timor. Stop informalitetit, vion në gjithë territorin, kontrolli dhe blokimi subjekteve abuzuse. Regjistrohuni dhe lëshoni kuponin sepse pasojat ligjore janë të rënda. Zero tolerancë, shkruan Rama.